së jashtëmi, unë e shikoj si një absolutisht një zhvillim shumë pozitiv për mjedisin politik dhe mënyrën e funksionimit të organizatave partijake në Shqipëri, ku sidomos në 15 vjeçarin e fundit disiplina brendshme erdhi dhe u shndrua një lloj diktati nga ana e kryetarëve, duke krijuar jo më parti politike me mekanizma demokratike, por disa struktura politike që më shumë i ngjanin reparteve ushtarake, ku bëhet çfarë thoshte kryetari, ekzekutohet çfarë thot kryetari, askush nuk del kundër, askush nuk reagon, sepse automatikisht përjashtohet nga lista, automatikisht zhvletësohet dhe hidhet në rrugë. Pra, kjo lloj eksperience ka gjithë miratimin, besoj, e gjithë kujt që mendon që demokracia në parti është parakushti më i rëndësishëm për të patur një qeverisje demokratike. Mund të mos jetë absolutisht e përsosur, mund të ketë handikapet e veta gjatë. Ideja është ato që janë hedhur dhe në media këto ditë, a ishte e dirigjuar nga lart, a pati ndërhyrje, a u përdor për të larguar disa? Atëherë, kjo unë pa qenë brenda mekanizmit, them që edhe Rama sot janë eliminuar disa kandidatë me regji nga lart. Thën nga Rama nuk duhet besuar. Unë mendoj që edhe gjëja më e përkryer të mund të zbatohet, nuk ka rëndësi nga cila forcë politike, do paragjikohet. Ne jemi një mjedis tërësisht paragjikues, sepse gjithmonë jemi mësuar me hilen. Është si puna ati asaj Barcalezës Shkodrane, ku kur erdhën autobusat e rinj, njëri rrinte dhe nuk hipte në autobus, i tha, po ti pse si hipon, duhet dikush të mshtyj, sepse ishte e instikti që duhet të shtyhesh për të hyrë në autobus, edhe këtu. Nëse nuk e paragjikojmë, nëse nuk mendojmë që këtu ka një prapasken, ka një kurth etj. Unë mendoj që është një gjë pozitive. Atëherë, të dalim ke emrat. Absolutisht. Të çon në këtë deduksion që ka qenë dirigjuar? Jo, mua nuk më çon. Sepse mund të ketë patur influenca, lobime, nuk i shmangesh as këtu, as në demokracitë më të kulluara dhe më me shumë eksperiencë. Por, e përgjithshmja është që antarësia, ndryshe nga koha kur ishte kryetari i cili në orën 12 pa 5 të mbrëmjes hapte atë surprizën, kutinë e Pandorës, dhe njerëzit aty mësonin kush është, kush nuk është, dhe aty pastaj kishte qef mbetje, aty kishte njerëz që shkëputeshin nga partia. Sepse edhe mbledhja e grupit parlamentar, po të kujtojmë nga zgjedhjet e fundit, kishte njerëz vërtet me kontribute që u larguan, dhe sot e kësaj dite nuk afrohen në PD thjesht nga urrejtja që kanë për kryetarin Basha, për shkak se ishte ai që i largoi. Nëse ky proces që po flasim dhe ne sot po diskutojmë është demokratik dhe ka sjell një risi, pse nuk u afruan këto figura? Ndoshta inati është shumë herë më i madh se sa ideja për t'u afruar dhe për të rikontribuar. Por unë vazhdoj ta shikoj si mënyrë më të mirë nëse do të largohesh, largim nga lista e kandidatëve dhe jo largim nga forumet partijake kështu me radhë, nga vota e njerëzve, sa do e parëgjukuar dhe e pa studiuar të mund tjetë, se sa thjesht nga tekat e një individi që mund tjetë kryetari partisë, apo nga parëgjukimi që mund të ketë ai, sepse, ose ata që përfaqësojnë që i rrinë për qark kryetarit. Pra në këtë kontekst, u mendoj që janë të gjitha gjërat e mira që bëhen bashkë një proces. Pas keni fituar Kikin në këtë proces? Unë besoj që arsyeja... Unë bëj pjesë ke njerëzit që ka qenë kritik dhe vazhdoj të jem shumë kritik për mënyrën e drejtimit partive. Dhe implementimi i një loj eksperiencët të tilë normalisht duhet mbështetur. E theksoj edhe njëherë, do ketë shumë nevojë të përsoset, po unë shpresoj që ta përkrahin partitë të tjera, jo domosdoshmërisht të njëjtën metodologji, por mund të përkrahin metodologjitë të tjera që çojnë në rritjen e rolit të antarësisë së partisë dhe hapjen e dritareve për më shumë ajër të pastër, për më shumë frymarrje demokratike, për të mos lënë atë kryetarin të jetë ai që vendos për gjithçka.